Vajza Dursake në ping-pong por i kthejnë emrin e mirë dhe traditën e shkëlqyer të Teutës ndër vite. Në të gjitha aktivitetet e fundit të zhvilluara në rang kombëtar, Teuta në ping-pong për vajza është ngjitur në podium si fituese për të gjitha grupmoshat, duke treguar se për momentin është ajo skuadra që dominon ping-pongun shqiptar të vajzave. Aktualisht Teuta në ping-pong për vajza me tre sportistet e saj, Liridona Rexhaj, Alba Xhupi dhe Emirjeta Isufi, është kampione kombëtare për grupmoshat 9-15 vjeç, para të reja dhe të rritura. Edhe në aktivitetin e fundit për të rinj zhvilluar pak ditë më parë në Durrës, ishin pikërisht tre vajzat dursake që u kualifikuan për në kampionatin ballkanik të 21 vjeçarëve, që do të zhvillohet në Serbi në tetor të këtij viti. Ndërkohë, kur vetëm 2 ditë na ndajnë nga kampionati kombëtar ekipor i ping-pongut për të rritur dhe të reja, që zhvillohet në Tiranë, të treja vajzat dursake që do të përfaqësojnë Teutën në këtë aktivitet, Liridona Rexhaj, Alba Xhupi dhe Emirjeta Isufi, shprehen të bindura se Teuta do të kthehet në Durrës me titullin e kampionit kombëtar. Atyre Teuta është përbërë nga tre vajza dhe ne në këtë kampionat shkojmë me një objektiv të qartë, me objektivin për të fituar me gjitha konkurentet e tjerë. Ku e mbështesni këtë besim? Ne e mbështesim këtë besim sepse ne jemi tre vajzat më të mira të gjithë Shqipërisë dhe me rezultatet që kemi arritur deri tani besojmë se do kualifikohemi me një arritje sa më të mirë tek kampionatet e tjera. Në këto kampionat shpresojmë që të dalim mirë, të arrim me një fitore në shtëpi, me një kupë dhe të japim një rezultat sa më të mirë për vitet më të ardhshme. Atëherë, me qenë se kemi dalë shumë e rralla zi kampion si për të vegjel ekipor, për të rinë dhe për të rritur, atëherë duham që ta majmë fort këtë titull, për të rranjërit Musatër Nishe që me stërvitjen e ti. Veç talentit të këtyre vajzave, një pjesë të mirë të këtij suksesi tek Teuta padyshim që ka edhe trajneri i tyre punëtor dhe pasionant Musa Tërniqi, kampion i dikurshëm i ping-pongut, i cili ka punuar për vite me këto vajza për t'i sjellë tek arritjet e sotme në nivelet më të larta të ping-pongut shqiptar.